po tash kur e di, thash unë si mund ma kërkosh? Po ku më ke dëgjuar ti më? Po kënonte as ti ke zë, tha. Ti ke bler klikime në karrierën tënde? Jo, benzina nuk më pëlqen. Ti mund ta këndoje një këngë benzina, benzina, benzina? Ishte e vështirë të mbaje një kile të Nicki Minaj në performancë? A mund të putem edhe ne tani bazën të themi që kjo është skenike? Ja, pra e vërteta, pas ty e së ngjëllohë. Po pse si, që u kotë, kotë dhe mëne. Më mirë i pari i shtatit e sa i fundit i qytetit. 3, 4, 5. Ëndër është e gjithë dhe Eurovisioni, po kur të më thonë, si që thonë shumicës që... Without a woman or a girl. Një katë më lartë, çdo të shtunë, ora 17:00.